kam dëgjuar, unë kisha menduar që mua fati më ka pas, ose më saktë fati i keq, më ka pas me abonim, abonim jo mujor, po jetësor, kështu kisha menduar të paktën, sepse më kanë ardhur disa ngjarje që ta mendoja kështu. Kur takova Besmirën dhe ajo nisi të ma thotë sikur më kishte njohur 100 vjet dhe e nisi Pika e saj e dobët ishte vetëm atje, pra tek ajo vajzë që folëm. Pra ishte vetëm atje, nuk ishte diçka tjetër dhe nisi atë fjalë, të thotë të parë. Vetëm aty, aty, domethënë, ajo nuk i bëhej vonë për asgjë tjetër, vetëm ajo. Të tjerët për atë ishin ajo, po, vetëm ajo. Problemi i saj ishte vetëm ajo dhe aty ndihej fajtor. Edhe unë, unë e kuptoj. Besmira, është gjallë tani? Dhe tani kjo do të ngelet sepse ti e lexove librin deri në po. fund, kështu që Unë e kam lënë ashtu siç është, pra atë që shkruan fjalinë e fundit aty. Okej, nuk pra, do flasim. Nuk di më tepër, nuk di më tepër për uh, Besmirën. Por kur unë e dëgjova, shkova, u ula, shifja tavanin dhe aty thash, po ne të dyjave na paska goditur fati me të njëjtin shkop, po ajo e paska pas me gunga. Thash, nuk e di se sa se sa mund të përjetoj. Pra, aty mendova që paska më keq. Dhe unë Kristinës që e përshëndes, ia kam thënë që nga telefoni. Mm -hmm. I kam thënë, Vërtet, se më thoshte kjo që po të ndodh ty, sepse unë me Besmirën u gjendëm në çaste shumë të vështira, shumë Se ne po flasim sikur publiku i di, por po. kjo histori është e jashtëzakonshme, kjo që po ndajmë tani, por ju thash, po e drejton një njeri që s'do ta drejtoj sot, do vetëm të dëgjoj, aq shumë jam. Dua ta drejtoni ju të dyja dhe unë t'ju dëgjoj. Ë, historia është që Eva që kam tani në studio, kjo zonjë elegante, e veshur me të bardha, që ka bërë këtë libër fantastik, dhe flet me kaq ngjyra dhe me kolorit, po kështu edhe shkruan, është ndodhur në një burg të Greqisë. Tani ju e dini çfarë ndodh në një burg të Greqisë, por nuk e dini tamam. Në këtë burg të Greqisë, ajo futet padrejtësisht dhe ia del ta provojë faktin, se nuk ka ndonjëherë fati është edhe të provosh ke drejt apo s'ke drejt, jo, jo vetëm të kesh. Unë kam, unë kam një shprehje, mm. kur nuk ke zgjidhje tjetër, ulu dhe shijoje, sepse unë aty duhet të mbijetoja. Sa muaj ndenje në burg? 7 muaj, derisa zgjidha në një nga burgjet jo në Athinë, në një sepse unë isha një person që këtë dua t'ia lë faktikisht sepse për këtë do të vijë një libër tjetër. Po shkruan përsëri? Jo, këto janë shkruar aty. Ah, i ke shkruar aty. Aty nuk ishte një, sepse unë aty dëgjova 3 4 Prandaj je kaq mirë ti, se ti i le të gjitha aty brenda. Sepse unë aty nuk lexoja dot. Pra, kush ka kaluar në ato dyer e di. Aty unë nuk edhe pse thonin që aty do të lexoni, silli libër, kot sa ia çon një libër aty një të burgosure sepse një nga ato detajet që mund të them, në një dhomë ishin 22 gra. 22 gra, sikur edhe 22 miza, ta themi më të keqen e mundshme të jenë, do bëjnë zzz dhe ti nuk mundesh. Jo 22 gra. 22 gra në një dhomë? Në një dhomë. Po flasim për burgjet e këtyre kohërave? Po. 22 gra me krevate 2 katësh ose 3 katësh. Dhe uh, aty nuk ishte e pamundur që të lexoja. E, e paarritshme. Dhe duke qenë që është si ai lumi që kur ka rrjedhën për të shkuar në det, le të ketë ujë sa të dojë deti ai mundet të nxjerrë, por nuk mund të marrë ujë nga deti mbrapa. E njëjta gjë m'u duk shkrimi. Fillova të shkruaj për faktin se nuk lexoja dot, pra nuk merrja dot gjë nga deti ta sillja mbrapa te lumi. Edhe fillova të shkruaj. Duke qenë që unë kam qenë një person që më ka pëlqyer shumë të shkruaja, dhe derisa unë zgjidha atë padrejtësi, që për mua ishte kulmi, u gjenda me një fëmijë prej dore në aeroport dhe gjendem e arrestuar, ishte bërë gjyqi kush e di se sa kohë më përpara dhe unë s'dija gjë. A të kishin gjykuar në mungesë? Po, po ishte ishte çdo gjë, pra unë isha në kërkim. Diçka familjare apo diçka për fëmijën, domethënë bëhej fjalë se nuk jo, e kam jo, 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 ishte diçka që thjesht nuk kam shumë dëshira që të flas për jo, këtë se do na marrë një kohë të tërë dhe gjynah të nxjerr dhe di, domethënë. Jo, unë akuzohesha për diçka sikur kisha bërë në Greqi që në atë kohë unë s'kisha qenë fare në Greqi. Aha. Pra që do të thotë dikush kishte dhënë një detaj që një brune me makinë gri, që do të ah. thotë një që duhet të jetë shqiptare patjetër. Po, sikur të kishin kaluar në atë ditë në kufi tre brune, nuk e di kë do zgjidhnin, sepse thjesht ishte një brune me makinë gri që kishte kaluar në kufi. E vetmja gjë që mua më mbante që isha e dënuar për aq vite. Por duke pasur një dënim aq të rëndë, unë u gjenda te burgjet që i quhen për dënimet e rënda dhe unë u gjenda në mes disa njerëzve që ishin ndryshe nga unë. Dhe unë aty duhet të mbijetoja, as më as më besonte njeri që unë isha e pafajshme. Madje ditët e para fillova ta thoja, pastaj s'thoja më. Hm. Pastaj fillova të thoja edhe unë që po, si ju kam vrarë dhe unë. Sepse duhet të mbijetoja me atë. Ti ishe mes grash që kishin vrarë, pra. Po, sepse unë isha nga ato që ishin dënuar nga 8 vjet e lart, që do thotë dënimet e rënda. Sa kohë ndenje? Gati 6 muaj atje dhe një pjesë tjetër që kjo është një gjë që nëse do të kisha fuqi me Greqinë, do të hakmerresha tek e tek me të. Sepse edhe kur mora pafajësinë, mua më mbajtën brenda plot 21 ditë. Pse? Sepse duhet të mbushej autoburgu që të më nxirrin në kufi. Oh, e tmerrshme. Pra, këto, se unë po preka këtë, unë jam sikur të më prekësh aty ku oh. S'e mban dot më. Pra se se më dukej e paimagjinueshme, nuk e nuk e perceptoja dot. Pra, që ti je e pafajshme, po, po do rrish sa të vijë autobusi mua të të çojë. Dhe ndenjta nëpër vende më të frikshme se mund të mendohen ndonjëherë që ka ai vend. Gjynah që ai vend ndodhet. E bëjnë vetëm me ne, me shqiptarët apo e bëjnë me pak, aty kishte edhe edhe brenda aty ku ndodheshim, pjesa më e madhe ishin ishin ata që janë komuniteti rom, pastaj ishin shqiptarët. Romët e shqiptarët. E tmerrshme. Ma lër të lutem Rezartën, mos ma hiq, jemi bashkë. Më thënë Romët e shqiptarët. Po, ishin më pjesa më dërmuese dhe pastaj pjesa tjetër ishin që do të thotë, për mua ata që gjykuan mua, sepse edhe atë që kërkoja, sepse Rezarta sado që nuk ka qenë me mua aty, unë më në çdo telefonatë të çdo njeriu thoja vetëm një fjalë, ju lutem bëni diçka. Edhe ai që më ka gjykuar, qoftë gjykatësi, gjeni shpinë dhe vetëm i thoni, se më dukej e pamundur, thosha njeri është dhe gjykatësi që më ka gjykuar. Kë gjykoi dhe si më gjykoi? Vetëm se është një brune me makinë gri? Vetëm për këtë. Që do të thotë, nëse atë ditë kishin kaluar tre brune, kë brune do të zgjidhnit që të merrnit, të vendosnit? Pra ata bënë Brunën shqiptare. Po pra se ishte një brune me një makinë gri që ka kaluar atë ditë në kufi dhe ka bërë këtë veprim. Që do të thotë, dhe unë për fat të keq atë ditë para disa viteve, 10 viteve kisha kaluar Kishe kaluar vërtet në atë po, vend. Në momentin e gabuar në vendin e po, gabuar. Po, dhe ata kanë pyetur, kush brune ka kaluar sot në kufi me kështu panë kamerat ata dhe kishin aty, brunja është Eva Caca që ka kaluar me makinë gri. Pra që një koincidencë e tillë, vetëm se ishte makina gri dhe brune, u gjenda në këtë situatë. Dhe t'u desh 7 muaj që të gjeje që unë ta ishe ti brune me makinë gri. Që unë ta vërtetoja këtë gjë, sepse ti nuk shkoje dot në gjyq. Pse? Kjo është tjetër gjë. Kjo është tjetër gjë. Është Rudina, unë kam Ka kaluar çdo film dhe ajo histori që unë kam kaluar, por është gjynah që ta ta nxjerrim sepse unë e kam sjellë në një mënyrë që kur ta lexoni, sepse aty është aty nuk ka, sepse këtu unë kam marrë skeletin. Skeletin e mora, e vesha, e, e solla deri aty, i vendosa zemrën, i vendosa mushkërinë derisa e kam sjellë të veshur Besmirën. Kurse tek unë Është e gjitha, me gjithë skelet, me gjithë është e veshur. Historia e Evës është e tillë që Eva thotë, dakord, do e tregoj historinë time, po më vonë t'ju tregoj njëherë për çfarë pashë aty. Domethënë kjo është. Sepse ajo më shokoi. Jo, edhe kjo është sa sa njerëzore është Rezi. Sa njerëzore e gjitha. Gjëja që më ka tronditur kur lexoja librin, unë tërë kohën përfytyroja Evën aty. Pavarësisht se lexoja për Besmirën dhe tronditesha për të, mhm. ndërkohë kur aty tregu, tregohen edhe momentet e, e, e burgimit të Besmirës e tjera e tjera, unë përfytyroja Evën. Dhe dhe në sytë e mi shikoja një grua të tmerruar, vetëm, pa asnjeri, që nuk që troket dhe askush nuk i hap asnjë derë. Dhe dhe Besmira tek unë u kthye në një jo në vetëm në një në një viktimë, por isha, domethënë, ndjeja atë atë tërbimin që një femër shqiptare është krejtësisht jo në mëshirë të fatit, por është një një qenie që mund të mund të shkelet si një milingonë dhe askujt mund të mos i vijë keq fare. Dhe në përgjithësi me gratë është një qëndrim krejt ndryshe nga ato çka you know, përballojnë burrat nëpër burgje. Por me është, gratë, është e njëjtë, është e njëjtë, domethënë me sa duket është e njëjtë, por kjo më tmerroi mënyra se si ata i lënë romët dhe shqiptarët aty. Dhe po flasim për 2025-ën. Unë kam qenë në po. 2003-shin, 2004-ën, në një histori të llatarshme për mua si njeri në Greqi, kur zbuloj që çunat shqiptarë të hashashit, të 2 gram hashash, po bënin burgime të përjetshme po. dhe avokatja e tyre Niki Vavacula, që ishte, më fal, përkthyesja e tyre Niki Vavacula nuk dinte fare shqip. Nuk dinte shqip. Ata kujtonin se ajo po i përkthente greqisht, ajo nuk e kuptonte ata. Është një diskriminim edhe një poshtrim i jashtëzakonshëm. Dhe kush kërkoi ndjesë për këtë gjë? Dhe kush i ktheu jo, ato gjykime? Unë diçka tjetër që ndoshta këtu s'është as vendi për t'u për t'u thënë, por diçka tjetër, unë e kam çuar në tre avokatë deri tani që të merren me këtë çështjen sepse ajo nuk nuk dëmshpërblehet me asnjë gjë. Unë ju siguroj sepse njerëzit që kanë kaluar nga ato dyer, edhe pse nuk i tregojnë sepse njerëzit që dashur pa dashur kanë bërë një faj, gjenden aty, nuk e tregojnë sepse ne jemi mësuar me këtë që të fshehim ato që vuajmë, se mos na paragjykojnë që mirë të gjeti se a bëre këtë. Kurse një njeri si unë që aty u gjet krejt padrejtësisht, unë dua të tregoj gjëra që Këtu janë shumica e shqiptarëve që i kanë kaluar ato dyer, qoftë edhe janë ndaluar për një ditë apo për dy, për një dokument që i ndalojnë. Dhe dua e di që do ta gjejnë me atë libër që vjen nga unë, do ta gjejnë veten, nuk e di se sa shqiptarë që janë gjetur nëpër Europë duke e vuajtur këtë histori.